Miqtë të Lësport, përshëndetje, kemi ardhur sot në malin e Dajtit sepse ashtu siç e keni parë është mbushur me borë. Sapo zbritëm nga teleferiku dhe tashmë do të shohim se çfarë po ndodh në fushën e Dajti Express, aty ku ka shumë njerëz dhe po kënaqen me bardhësinë e borës. Mbiqeni. Si po kaloni sot? Mirë, shumë mirë. Mrekulli. Ajri i pastër. Qetësi. Relaksoj shumë mirë. Keni ardhur në kasë vetëm për borë? Vetëm për borë. Vini shpesh në malin e Dajtit? Ne jetojmë këtu afër dhe vimë frekuentojmë shpesh. Vini me teleferik? Me teleferik. Sot kemi ardhur me teleferik. Çfarë do të bëni sot? Kemi menduar të hamë një drekë dhe pastaj do të kthehemi në shtëpi. Shumë bukur. Ja, dhe në kasë bukur. Pa, pa tjetë, për barë. Për mua hera e parë. Që në gjithë me teleferik? Pa, pa me teleferik. Si u bukur? Jo, mirë. Jo dhe ashtë frikë sa më të regoni. Po jo? Jo, nuk është hera parë që kam ardhë. Kam ardhë dhe herë tjetër. Më pëlqenë, është shumë bukur, shumë qetë, shumë mirë. Edhe ta një pjesa borës, është shumë lezetshme. Shumë bukur. Çfarë do të sugjeroj njerëzve që nuk e kanë frekuentuar ende malin e Dajtit të bukur? Teleferiku normal është shumë shumë bukur. Tani që është bora, është sinqerisht e bën edhe më të bukur pjesa e borës. Faktë, besoj gjithë qytetarët e Tiranës nuk janë pritur sot ditëjave që të kishte bërë ndajt, por juve nuk e keni lënë pa shfrytëzuar këtë ditë. Është vërtet, nga shiu mbrëmshëm që ishte goxha ftohtë, mendova që do ketë rënë borë sot ndajt, edhe vetëm djem darkë vendosa kur shof kohën që ishte kohë mirë, e thash po nisi që mëngjes. Unë ngjita në mëngjes me teleferik deri këtu, pastaj deri ke majat u janë, rreth 2 orë, se duke bërë foto, video, pamja ishte spektakulare fare. Pasi gjëja më e bukur është të ngjitesh i pari dhe të ngjitesh sa më herët, aq më mirë, pasi kap gjithë ato degët me borë, të muluar me borë se tani. Në zbritje nga dielli, domethënë disa nga degët kanë rënë, ka rënë bora. Po që ishte një ngjitje fantastike, gjithmonë Dajti është i mrekullueshëm për ne që jetojmë në Tiranë. Aty ju jeni një alpinist i sprovuar, keni ngjitur majën më të lartë në botë dhe normalisht shumë maja të tjera në botë. Tirana ka një park siç është Dajti. Çfarë do t'ju sugjeroj banorëve të Tiranës aty që ndoshta nuk i kanë mundësi që të eksplorojnë natyrën, le të themi shqiptare, por që kanë afër Dajtin? Do t'ju sugjeroja të ngjiten në malin e Dajtit. Nuk është të thënë që të ngjiten gjithë majë, kush ka nuk duhet dhe nejë përgatitje fizike. Në qovë se unë ngjiten për një orë, dikush mund të jetë mbi peshë, mund ngjiten për dy orë gjysë, po që nuk ka asnjë lloj probleme për ngjitur malin e Dajtit. Por edhe disa që nuk kanë mundësi, janë me fëmijë e kështu, mund të lozin këtu me dëbor, të mësojnë fëmijë të dalin natyrë dhe jo të rinë para kompjuterit. Për borës në atë dhe parë, për dhe të përse është një kohë shumë e bukur, shteko me djelë, pastaj Dajti ka natyrë shumë të bukur.
Edhe është i vetmi i mbarë afër Tiranës që mund të shkosh shumë shpejt. Vini shpesh të? Përpiqem të vi pothuajse një herë në muaj të paktën. Çfarë do të sugjeroj njerëzve? Do të sugjeroj që të vinin të bënin shëtinë në natyrën edhe atë parë, të shënin natyrën edhe të kishin kujdes, të mos ta ndotin atë. Edhe pse jo, edhe të shijonin çka ka gatime tradicionale që ka këtu afër. Sot keni ardhur me miq apo keni ardhur vetëm? Kam ardhur vetëm. Si po ju duket sot? Mirë, gjesh, jo gjesh. Keni ardhur engas me sjellje? Po, po, po. Çi nuk e kam marrë. Çfarë do bëj? Çfarë do bësh sot në bar? Lëroz. Po të pëlqen bar? Po. Keni lënë sot shkollën dhe keni ardhur engas vetëm për bar? Jo, bëra shkollën në mëngjes, pastaj erdha këtu. Çfarë do t'ju thojë shokëve dhe shoqeve të tua? Do t'ju tregoja se më pëlqen shumë bora edhe ja kalova shumë mirë këtu. Tirana ka një fat të madh, ka parkun e Malit të Dajtit pranë. Është mrekulli të shohësh sot Malin e Dajtit, pasi bora ka zbardhur krejtësisht ambientin ku ne ndodhemi, por jo vetëm. Shumë qytetarë të Tiranës, por jo vetëm, kanë zgjedhur të vinë dhe pse është një ditë jave, të kalojnë momente të paharrueshme pikërisht këtu, me zbardhësisë së dëborës. Ndaj, askush nuk duhet ta humbë këtë, dhe ne juftojmë të vini dhe të shijoni këtë mrekulli të natyrës. Jeni për herë të parë? Po, unë përshen shumë e mirë dhe aresht e shumë e mirë, shqipërisht e mirë, bukur. Unë përshen shumë, me fali, unë jam Irani, unë fëllot pak shqip, e thove pak shqip, edhe male është e mirë, shumë bukur. Ju përshen... Shumë! Po keni gjithë do nështë? Tani, ofer të revit unë jam këtu. Punoni këtu? Jo punon, jam azil, vetëm banoj këtu. Emri me është Ehsan Bidi. Unë banoj Shqipëria, me shokë këtu me Gjiro, me Farni, unë e s'kom shumë. Do vazhdoni të jetoni në Shqipëri dhe të vizit? Po, edhe unë përshem shumë Shqipëria dhe shumë bukur. Më falni. Si po duket sot? Shumë bukur. Keni ardhur vetëm apo me fami? Me babi. Po, çfarë do t'ju sugjeroje shokëve dhe shoqeve të tua? Të vinin ta provonin dhe ata. Ju pëlqen bora dhe natyra? Shumë. Çfarë do të bësh sot? Dua të lëshoj me borë, të eksploroj.